Javën e ardhshme nis në Komisionet Parlamentare shqyrtimi i projekt ligjit për përfshirje në legalizim të ndërtimeve të bëra pas vitit 2009. Krehuja Luizni Tartan Lamesh përndau të shtunën leje legalizimi për njësit 4, 8 dhe 9 në Tiranë, ku bëri të ditur se në rang republike janë 60.000 ndërtime pa leje që i përfshin kjo hapësirë kohore. Ndërtimet e pas 2009-s që deri sot nuk përfshihen në ligjin e legalizimeve, në një nga mbledhjet e javës tjetër në Komisionet Parlamentare nis shqyrtimi i projekt ligjit për përfshirje në legalizim dhe ndërtimet e bëra pas 2009-s. Në rang republike janë 60.000 ndërtime pa leje që i përfshin kjo hapësirë kohore, tha Lame. Një problematik tjetër për krehun e Luiznit është edhe problemi i përfundimit të procesit të regjistrimit në hipotek. Kjo na pengon në dhënien e certifikatave të pronësisë, tha Lame, por është thjesht çështje kohe.